rikthyer në studio, nesër starton kampionati europian i futbollit. Besoj në Europë do të jetë çështja kryesore që do të diskutohet edhe për shkak të përmasave të mëdha që ka ky eveniment, luhet në Gjermani dhe do të zgjas deri në mes të muajit korrik. Shqipëria për herë të dytë është pjesë e kampionatit europian e natyrisht interesi më i madh i çdo shqiptari është për të parë performancën e përfaqësueses tonë. Mirë, ne do të flasim për Shqipërinë, por edhe për ekipet të tjera, pasi disa prej ekipeve kanë probleme, janë detyruar të ndryshojnë edhe listën e lojtarëve të thirrur paraprakisht, ndërkohë që të tjerë vazhdojnë të qetë stërvitjet e tyre. Në fakt pyetja ime e parë është për Shqipërinë, deri tani si kemi? Fatmirësisht nuk kemi asnjë të dëmtuar, edhe shpresoj mos kemi askënd. Tjenë gjithë, madje më pëlqeu Silvinjo që mori me vete edhe Simonin. Nesër mos kluj njëri trim. Edhe pse nuk është pjesë e listës, e ka marrë me vete për ta bërë të ndihet pjesë e kombëtarës shqiptare të futbollit. Interesante, edhe në vendimi mirë. Absolutisht po. Se ishte i vetmi i sakrifikuar nga gjithë lista. Kështu që për ta hequr është shumë e thjeshtë. Po. Ne kishim thënë që më herët, që Simoni do të ishte lojtari që do të largohej ose i sakrifikuar i listës, kështu që nuk është ndonjë habi e madhe dhe ndonjë surprizë për gjithë sportdashit, kështu që jo, por si është për atë personalisht është mirë që të paktën nuk e kanë dalë. Do të thënë se ka fituar gjithë betejën e tij. Tani ti je në Europian dhe madje ai e ka të ardhmen në dorë se Berisha nuk besoj se do të luajë më tej, pavarësisht mund të kalojë në formë të mirë, po mosha 35 vjeç nëse zgaboj, nuk është se të jep shumë, sidomos një dëmtim që mund të lërë larg fushave, do të ishte në një balotazh me Strakoshën apo edhe me Kastratin, megjithëse ne kemi thënë për sharing, kështu që nuk është se do të ngelemi pa alternativa, por të luash në Bundesligë normal që ti je favorit ndaj shokëve të skuadrës. Na bën çudi pa këto lajmet me kombëtarët europianit ku e ekipet e mëdha, Gjermania shfaq probleme, skuadra tjetër shfaq dëmtime me radhë. Duket sikur i kanë planifikuar atë gjitha këto në mënyrë që të ulet ajo vëmendja ndaj tyre apo mos sakt ai tip fake news sakt, siç ndodh mediat shqiptare shpesh herë. Italianët e luajnë ngarkesa e kampionatit tani. Ne dhe jo vetëm ne, po Bild që është për mua nuk e di pse duket si një lloj armiku i ekipeve gjermane dhe me drejt bën gazetarin më të mirë. Jo, realisht, nxjerr problemet tek Bayern, i shkarkon trajnerin, kërcet grushtin me lojtarë dhe kështu. Po i kritikove deltet armik. Deltet e kombëtarja gjermane që nxjerr plas grushti, konflikti ky ai. Po, po, vërtetën një armik i popullit. Po pra, dhe ata e thonë të vërtetën, e kupton, dhe madje ne kemi fort thënë disa herë, bashkëshortja Nagelsmann që punonte si gazetar në Bild u hoq nga puna, pati ndikim apo nuk e di se çfarë ndodhi dhe por te Gjermania dy mi shumë të mirë ne kemi diskutuar këtu me Ledion, me ju që Fulkrug dhe Rudiger gati sa skërciti grushti, sa splasi grushti dhe federata mundonte ta zvoglonte këtë. Pra, aq shumë vëmendje tek Gjermania, një vend organizator që nuk duhet kishte probleme të tilla, e kupton? Gjermania është kombëtarja e parë që hapet dhe siparin i ka të gjithë lojtarët në rregull apo ka probleme? Faktikisht Gjermanisë dje i është bashkuar me sfushori Borussia Dortmundit me origjinë turke Emrecan, i cili zëvendëson të dëmtuarin tjetër me origjinë serbe me Pavlovic, për shkak të një dëmtimi, ndoshta ai e ka karrierën e gjatë dhe do ketë mundësi të luajë prapë sepse është vetëm 20 vjeç, i talentuar, por gjithsesi e humbi këtë europian, por ekipi që është më i prekur nga dëmtimet do të thoja është Holanda. Holanda ka humbur 3 pjesë të formacionit, duke nisur nga sulmi me një lojtar premtues, do të thoja, Brobi, që është një qendrësulmues goxha i fuqishëm i Ajaxit, i cili la stërvitjen ditën e djeshme pas një dëmtimi që psoi, po në një goditje që mori me mbrojtësin De Ligt, po ashtu ka humbur 2 mesfushorët më të mirë të skuadrës. Njëri prej tyre është Frenkie de Jong, që është lojtari i Barcelonës, edhe nga ana tjetër Kop Mainers, që ishte le të themi deciziv në këtë Atalantën e bukur të Gasperinit të këtij viti. Këto janë zëvendësuar me lojtarë si Jan Madsen, po ashtu në kombëtaren holandeze është afruar edhe Joshua Zirkzee, që është një lojtar i cili impresionoi me paraqitjet e tij në kampionatin italian futbollit, por deri dje përpara se ai të thritej nga trajneri Kuman, cilësohej si i dëmtuar. Në thonjza ndoshta trajneri Kuman e ka cilësuar të tillë për mos të krijuar këto përplasjet pse nuk e thrite, sepse ai ka performuar mirë këtë sezon dhe duhet ishte pjesë e kombëtarës, kështu mendonin pak të analistët e futbollit europian.
por ja që ndonjëherë fati është me atë që mund të thosh gjurm. Dhe sot është pjesë e Europianit. Te kombëtarja franceze ka pasur një dyshim, le të themi, për një dëmtim të mbrojtësit të Milanit, Theo Hernandez, që është mbrojtësi i krahut të majt, i cili nuk është stërvitur dje pas 20 minutave loj, pas 20 minutave stërvitje e ka braktisur stërvitjen dhe nuk është rikthyer më të jetë pjesë e grupit. Duhet parë se çfarë do ndodhë me mbrojtësin e Milanit. Pra, Italia më pas ka këto pikpyetjet e mëdhaja, janë tipike italiane, gjithmonë para një ndeshje të rëndësishme apo para hapjes kompeticionit, italianët ngrejnë pikpyetje që barrelin e kemi të dëmtuar, Fagioli nuk është në kondicion, fizik të mirë, po çfarë do bëhet me mbrojtësin tjetër, le të themi. Pra, Italia i bën gjithmonë këto skupet e në fund fare pastaj rreshton 11 më të mirë. Tani nuk e di se sa, nuk e di se sa makaronat tjetër Henri Brumi. Nuk e di se sa vërtet është, domethënë, dëmtimi i këtyre lojtarëve, por për ne do ishte lajm i mirë që italisti mungonin disa prej lojtarëve më të mirë që ka. Gruda, siç e kemi folur tashmë në radarët e Gjermanisë, pjesë e kombëtarës gjermane mund të cilësohet pa frikë, përderisa u grumbullua me gjasa do të ketë besimin e trajnerit Nagelsmann dhe në fim, të pak të në kështu duken ato premisa dhe si duket situata. Normalisht ne kemi ditur që për kampionatin evropian, ose të pak të më treguaj sinqert Nagelsmann që tha që këta dy lojtarë do të stërviten edhe përsa i përket fati tyre për mëtej pastaj nuk është se kanë diçka të sigurt. Domethënë doja të shtoja diçka, Emre Can për mua ishte lojtari që meritonte ndoshta edhe më shumë se Pavlovic, ishte pjesë e kampionatit evropian. Tani ne do donim shumë dhe Hummels, ta shihnim aty edhe lojtar të tjerë, por doja të thoya Esmeralda që këta lojtarë që vinë si shtojt, nuk besoj se ka një lloj numërsimi apo do thotë që këta lojtarë nuk janë në limit, në maksimumin e tyre. Unë besoj se këta lojtarë mund të arrin ta bëjnë diferencën shumë mirë dhe pse jo dhe të provojnë titullar. Sirks është ndër lojtarët holandez me më tepër minuta të marra dhe me një performancë shumë pozitive. Normalisht jo Jakob Meynors ishte deciziv, por ishte një lojtar që ka vënë disa skuadra pas tyre, madje vetë Bayerni kërkon që ta rikthejë sërish. Apo interesi Milanit dhe ekipeve të tjera. Andaj nuk duhem parë me syrin e atyre lojtarëve që janë pak të preferuar dhe ndoshta nuk pritet shumë prej tyre. Besoj kjo bën më shumë. Kur i kanë humbur shpresat se do të jenë pjesë e kombëtares, janë aty. Është çështje fati. Jan Madsen, mbrojtësi i Dortmundit, ishte me pushime dje me të dashurën e tij. E kishte postuar edhe vetë një foto. Teksa ndodhi në një jaht buzdetit dhe i kishte ardhur një telefonat nga trajneri që hajde në punë. Duhet të bëhesh pjesë e kombëtares sepse po më dëmtojnë lojtarët. Edhe për pak sekonda tha, mora frym thellë dhe nuk po i besoja që do jem pjesë e këtij europiani apo jo. E bukur. Kështu që është çështje fati, është çështje fati. I mori lejen gruas. I mori lejen gruas. Është çështje fati. Ndonjëherë Esmeralda këto pastaj përkthehen në histori të tipit që si Danimarka e famshme vitit 92 ku të gjithë lojtarët kishin marrë pushimet se ishin pjesë e europianit. U dënua Jugoslavia për shkak të ngjarjeve që gjithë i dim, erdhën danezët e morën europianin në fund, edhe mundën Holandën më të mirë të tre holandezëve të famshëm. Kështu që ndonjëherë Hiroshi sugjeron edhe pikërisht nuk e ndryshon një investim të tënd, por pasin fat këto lojtarëse. Tani më thoni pak, meritojnë. Kush pash nëpër media po qarkullonte edhe trajnerët për një Caci, duket? Ishte Antoni Caci. Anton Caci, po shënuan në Bundesligë. Më përpara ka qenë, ky ka qenë dhe në radarët e Rejës, mos gaboj. Ka luajtur edhe në Francë me Strasburgun. Është një lojtar që mos gaboj luan mbrojtësi krahut majt. Po, në vend të mitaj do të ishte perfekt. Edhe ndoshta, le të themi, marrja e lit e sfumoi, por më bënte përshtypje se në disa postime që kishte në rrjetet sociale shkruan dhe shqip. E kam përshtypjen që duhet të ketë rrënjë shqiptare. Por nuk e di se si mund të ketë nuk e di se si mund të ketë, le të themi, avancuar këto negociatat mes federatës AK të tilla apo jo, nuk kam dieni, nuk kam informacion, kështu që në këto momente nuk ka shanse, domethënë, të rritet më njëri, është përfunduar gjithçka, janë ndërzuar listat. Ne vjen shtatori, morëm, është shumë shpejt se ne sikur na mbaroi. Të luajmë një herë këtë ndeshje se tani duke menduar për shtatorin do digjemi këtë. Ata që bëjnë strategjinë kombëtares duhet mendojnë edhe për pas 3 vjetësh. Edhe të kalojmë se nuk ka nisur europiani akoma. Të kaloj të marrim një sukses këtu, të marrim diçka pozitive, pastaj ka kohë për Nations League. Se Nations League është turne misione. Nations League është turne misione. Po, ne pse mos japësh besim për këtyre lojtarëve? Ti je 26 vjeç, nuk është lojtar i vjetër, ai 26 vjeç e ka karrierën para, të paktën edhe 10 vite ose 8 vite në nivel të lartë i ka, për më tepër të luash kampionat gjerman është